Unë jam Eugir Sabregu, jam 18 vjeç, studoj në gjimnazin e Mamurasit. Jam diagnostifikuar me sëmundjen e sklerozës multipla. Është një sëmundje e cila kërkon kurim të shpejtë. Kërkoj ndihmë nga të gjithë shqiptarët, kudo që ndodheni të më ndihmoni sepse terapia që më duhet të vazhdoj është shumë e shtrejtë. E nisa si fillim këtë terapinë në Tiranë, por doktorët nuk më dhanë shpresa, pasi ilaçi që kërkoj për këtë sëmundje nuk gjendej atje. Më pas mendimin e të afërmit të mi, e vazhdova kurimin në Itali, por përsëri nga pamundësia ekonomike që unë kam, më duhet të ndjek një terapi e cila kushton shumë shtrejt. 18 vjeçari Augier Sabregu nga fshati Bushneshi Krujës, prej nëntorit të shkuar bashkëjeton me krevatin e sëmundjes, e tashmë dhe mes dilemës nëse do të mund t'ia dalë sklerozës së shumë fisht, një sëmundje e cila çdo ditë më shumë po e çon drejt paralizës së plot. Nxënësja ekselente për shkak të sëmundjes u detyrua të ndërpres shkollën, teksa ndodhet në vitin e tretë gjimnaz. Familja e saj ka konsumuar çdo mundësi për kurimin, por tashmë e vetmja mundësi është kurimi më tejshëm në Itali, ku dhe ndodhet vajza, çfarë është e pamundur të përballohet nga familja, të cilës i duhen 80.000 euro për të mbuluar vetëm koston e kurimit. Nëna dhe gjyshi u Gersës, mes lodhve, burimi dhimbjes së pamas për të shpëtuar vajzën, lëshojnë apelin kumbues për ndihmë. Ilaçi i vajzës më bën shumë shtret. Ai duhet 80.000 euro për ta kuru. Unë nuk kam mundësi ta kuroj. Ju lutem njerëzve, ndihmoni. Po vdes nga çmenduria për mesën, për Gersën. Do vdes me gjithë rapë. Në dy të vëtëra... Këtë gjerë sa se kom dhe mjetë dhe bëmë, thot, ku shqiptarë ka e mësë të për më që ati zemër, nuk kanë zemër njërësit, nuk më diqojnë. Po i të i rëqës shqiptarëve në Shqipëri, në Amerikë, në gjithë botën, ku të që jam, ta da një vakë bukë për gjerësën, sepse meritam. Ajo është një vajzë vetëm 18 vjeqe, e cila nuk mund të besoj se ëndra e saj rrezikon të mbetet në mes, ndaj shpreson shumë, se shqiptarët ku do ndodhen do ndihmojnë familjen e saj dhe atë, duke dhuruar atë çfarë Ugersa e konsideron me të drejtë, kontribut për të vazhduar jetën. Unë kërkoj me gjithë zemër që ju shqiptarët të më ndihmoni, sepse rrezikoj të mbetem në karrocë.